A jemi një shtet që kufizojmë të drejtat e një personi i cili deri dje ka qenë lider? Pyet gjykatën. Nuk ka lidhje me mua. Unë po them, momenti që ti gjykohesh, momenti që ti gjykohesh për korrupsion dhe je i zhveshur nga mandati imunitetit dhe je, më fal, je në burg shtëpie vetëm për shkak të moshës, jo për arsye tjetër. Atëherë çfarë lideri politik e ti? Të rast Zdo më thënë, Fatosnano ka qenë kryetari Partisë Socialiste në burgën e mbajtë Berisha. A, nëse ti krahason burgën e Fatosnanos. Nuk e krahason. Me situatën e Sali Berishës çështë tjetër. Unë mendoj që janë dy gjëra ndryshme apo jo. Po mirë, janë dy personazhe ndryshme. Vetë 30 vjet më parë, të ndryshme janë vendimet e subjektit politik. E vazhdon e mban lider pra ju thoni, mbetet Sali Berisha lider politik edhe në një arrest shpirtëror potencial. Por mua ka po që nuk është më lider politik ose është shumë old fashion dhe është ka mbaruar misionin e tij. Po kjo është tjetër. Por në momentin që ai futet në burg, ka një moment martirizimi, të cilat mund të ngrejë aksionet ke një lloj elektorati besnik edhe i që adhuron, thotë, mos, ne i futëm bacën në burg. Është, këta nuk janë pak. Dhe e para, por mendoj që do ishte një privacion shumë madh lirie, të heqësh të drejtën e komunikimit me Facebook, sepse nuk e di nëse kemi një ligj kaq modern që të përshkruaj komunikimin me Falë, pse ti di në një që është para burgimit që flet me Facebook?